si të isha djal, Roman nga Hakis Tërmili Ledzon e shlaku Automobili i me shpetësi dhe të i bashur. Herë në gjitë në të përpjetat, herë dirgje në të poshtat dhe herë rëshqis të ndër rafshina. Shokët e mi bashkulltar, herë ku vendojshin me njëri tjetrin, Herë heshtin të rëmbyshëm me të manitun nga bukurit e ralla që shfaqeshin gjatë rrugës. Boka, kodra, male, skuta, lugina, gryka dhe fusha të bukura, dukeshin e shdukeshin brenda pa kohe. Të një ku, një kënaqësi të pachan sushme ndër u admirues të natyres, rejzet farfuritshme të djelit prënveror, pushin amlas faqet e gjelbra të gjetheve dhe fletet shumë gjyrshet të luleve, amat të cilave kundërmonte e kanëshme, ndihej e fort dhe dehese. Me një fjalë, atë ditë natyra kremtonte nga dhënjimi i bukurisë së pranverës. Një aty, në atë skuq blerimi e lulesh të kisha pas një shtëpisë. Tha njëni, duke shiku me një lakmi admiruse, ka vendi që ishte stolist më të Një shtëpis që të ishte si një kuvli, por brenda të kishte dhe një nga zanat e maleve tona, lutë shoku me buz në gazë. Ndërsa ata po jergëtojshin fantazit e ty në mandërime, dëshirime, për një jetë paradisore, unë po mendohesha në në përshtypje në hidhet që me kishtë e lanë së mundja dies. Me duke i sikur nuk du ta ashif shama. Pakon që me kishtë e ajo e kisha marrë me vete. Dicka më nëziste me hapë dhe me pasë se që ishte shkru nga defterë që ajo ma dorzoj. Ma në fundë, me mundi kërshëria dhe e qela pakon. Brenda kishte një defterë, një shami të bardhë dhe një lejtër të drejtu me zot një shpen rëfes në Tiran. Gati 3-4 të të fletores ishin të shkrume, me një herë e njoha shkrymin e ime të dies. Në faqen e parë, ishte shkrume në të kuqe, këtitu, jeta ime. Vendosa të këndoja disa pjesë, sa për të knaqë kërshërinë hodha një sy në faqen e parë dhe lecova. Më shkrepi të shkru jetën time. Këmëndim, me lehu të i pa fotografit të ndryshme që përfytyrojnë gjasimonin që shë në kohën e fëminis. Përse të mos e shkruj, jeta ime për të tjerët ndoshta nuk e vlejnë as një dysh, po për mu ka rëndësi, sa është jetë ime, se mund të përshkohet në përfazat të ndryshme interesante dhe dikur të i këndu në këto flejt gëzimet ose hidërimet e mija, dhe të kënaqem ose dhe të pëzmatohem. Si kur se pëson dryshime trupi njeriut, të u laku në për e moshës, pa dyshim, ashtu ndodhë edhe me jetën. Mësa nëj ka përceva disa faqe e këndova. Mësa nëj, kush mund të pretendoj se nuk ka në mes të me shkujve dje me bura të bukur? Muskujton në kush se nuk ka bukurima shkullore? Si kur të mund me fol femna me matë liri gjuhe që kanë me shkujt, ku shedi se sa po do të vargëzonte për me përshkru bukurin e shoku të vetë jo gjini. Kush mundet me më siguru se nuk ka me mija femna që të i kunru ka fazit të dritares ose në përmjet të perë që së holë, nuk shprazin nga goja mija e mija të obza për ata që u kalojnë pranë, po ditë se kanë plagosë rëndi sa zemra të sdru brenda, do kryesave të dënume me burgim të përjeqëm? O, saj sa sy vajzash nga plasat e dyrve ose nga birat e kafanzeve, ndjekin e për cjedhin kalimtar të ri me rafjet të forta të zemrave, që skan lërije të drejt shfrimi e dashonimi, mi gjithë që natyra edhe ato si kur se me shkujt dhe ndoshta me shumë se ata, i ka pa ju me mjesit e dashonisë. Pak më mej, ma si shfletova disa fletë, ndesha në këtë pjesë interesante. Zdi se qëfar lidhje mund të mbetet në mes të dy bashkëshortve, kur futet ndërmjet ty në mënyja në trajtë, shamjeje e ranfjeje. Gruja që poshtnohet me shamje të rana dhe rifet, o duhet të jetë lopë që t'i meritoj, ose të ketë interes apo frik nga burri që nuk e këputat lidhje që i ka bashku dikur formalisht e jo shpirtnisht, sepse jetëa përbashkët në rasa në kushtet të tila bëhet e padurushme. Për të shmangës do mos marveshje, për të pas harmonitë vazhdushme dhe për të ba një familje të luntun, ata që do të martohen, për parës të bashkojnë fatin e jetën, lypse të jenë njoft, të kënë pajtu karakteret dhe të kënë dashunu njëri tjetrin, për ndryshe, zba një tjetër vërse kriojnë një ferë, për me torturu vetën, dhe për t'i përcjell në flankët e ti dhe fëmijet që do t'u lejnë. U, lejn. U bobu si e psova, e humba fare, me duket se me hyni fitili, me njënë se me kapi grejpi i shunis, mram, von me murgjumi, se me nojshë pa për atë djeloshin që pash djetë i rejna. Edhe në anër më shfaqe me buz në gaz dhe të mingull syte vetë si shtiza a vitej të me kapte për dore. Jam të një një farë tërbulimi në shpirt, kujtimi i pamjes e tis më hiqet mensh, fytyra e ti gjithimi paracitet parasyve të mendjes të razume jersë dhe kunisht. Sikur nuk mjafto ishin të gjitha këtë ngucje, që më bahen nga durt pa dukshme, edhe Irena më më sot në mëngjes, sa i kishte pyt për mua. A i pyti për ty dje? Tha, ty më shiku me një mënyrë dhe qanë që sun gjason të aty në të herve të tjera. Unë, si ato që drujnë se mos u zbulohet inzia, e ula kokën dhe e pyeta. Që pyeti? Në qas të pëndova për pytjen që bana, e ndjeva se isha skuq në fytyr dhe zemrë më rafi me hov. Pyeti se cila je dhe e kujt je, gjejgja jo. Muveshën veshën syt nga një re e kuqe, isha të zbulu. Mu shtu kërshëria prandaj u vuna me kërku në një copë tjetër, hapa disa fletë dhe ndeshe në këtë pjesë. O, sa shpet ga bohem i gënjehem në femnat. Një shikim i thejkë shë mjafton, me na dërmu me një nënqeshje të ambël, mjafton me na robnu. Vetëm se zgudzoj me jashfaq njësi të adhurimit, kemi tulp të shpadhim se e dashunoj ma që na plago zemrën me një vështrim të mpakët ose me një nënqeshje të kandshme. Zemrë ato na janë ma delikate se qelqet. Një guri vogël, i hudhun nga dora një të pa më shirëshmi, i then dhe i banë thërime, për të shkelë më dhe nga kama ati. Zemra tona magnetizohen me dy fjalë, shitohen me dy pikalot. Diku më në sy kjo përgjitje. Po ta kisha pasë ndorë, do ta grisë qa qarqafin dhe nuk do të lejsha shafemin pa shkollë. Se gruja është femejli shoqnis njërzore, pse është borimi moralit, pse është njëja shajt e qenjes, se ajo e mbjell farën e dashuriz vllaznore në mes të njerëzve. E kur ajo lihet mas dore, vune ton shoqnia njerëzore. Në faqen 78, pash këtë shënim, si përfundim të një mendimi të shfaqun më sipër. Un, po të isha djal, do t'i tregojsha botës maskullore se dora që përkund djepin është ajo që rrotullon boshtin në fatit të njerëzisë, sepse ajo dhe vetëm ajo e drejton jetën ka horizonte të ndrituna ose të erta. Por mjerisht si jam djalë dhe si feme nuk mundem me nëzjerë zanin. Ka mbarimi vunarej. Ne fem shqiptare jemi krejesa të vorfna që të i kanë këtu si të trenu me shkojmë së mbyllur azi drejt greminës, drejt vorit që na përgatisin të tjerët dhe në shtynë brenda. Po, oh. ne duhet të jemi të qeshën e gastore për t'i kënaq ka e burave. Lypse të jemi pa zemër e pa shpirt për t'i ngobë dëshirat e atyne që na kanë monopolizu. Por, edhe në pa qim zemër e shpirt, këta lypse të funksionojnë vetëm si mas anis atyne që na kanë robnu e jo për atë që ne mund të dashunojmë. Oh, fatkeqësi, sa sa breza femnës që erdhen paranesh, u banë viktimat e këti zakonit të egrë dhe flia e saj mëndësie që kish për të vetë qëllim, të knaq ka preqot e një tur me një rante, sëndu se mi fatin dhe jetën aty në femnave të mjera. Një tata e fort e boris automobilit dhe të trumit e shoferit me zat e egrë mërshqitën nga fletoria e dijes. Qasht, për e ngrita masjengri krytë si hutum. Një lop në ka zanë rrugën dhe zdo në më largu, gjegji shoferi dhe ndaloj automobilin. E ndës ka qytet nu dreqja, ja priti njeni nga bashkuvëtarët, të gjithë qeshen. Masiu me një nu kafsha, unis rrishtazi automobili. E mërshtu la fletore në gazetën e vjetër dhe futa në qantë për ta apë rrishtazi në qytet, sepse nga lëkundja automobilit kërceshin fjale dhe valzojshin reshtat për asyve të mi. Këvonë sosëm në qytetin X, zuna vend në një hotel që ishte në kërthis të qytetit, Mësi hangra dark e mësi bana një përshim të vogël, u tërhoqa në këthinën time, e mbydha dyrën nga brenda dhe e mbasi u shtriva hapa fletoren e dies. Nisa me kënu, qysh në krye. Jeta ime 7 mars Më shkrepi ta shkry jetën time. Këmendim me leu, ty pa fotografitën ndryshme që përfytirojnë gja Simonin qysh në kohën e feminisë. Përse të mos e shkry, Jeta ime për të tjerët, ndo ta nuk e vlejnë as një dysh, po për mu ka rëndësi, sa është imja, se mund të përshkrojt në përfazat të ndryshme interesante dhe dikur, të i kënu këto flejt gëzimet ose hivnimet e mija, do të kënaqem ose do të pëzmatohem. Sikur se pëson ndryshime trupi njëriut, të i laku në për rrathët e moshës, ashtë të ndodhë edhe me jetën. Kushe di sa, malëngjehe Gjasimoni kur e shef fotografin e vet, kur ka dalë në prehen të samës me sy të hapun që shikojnë ka aparate. Ndo shta i tash ndjen dhim, për atë fosh që u rritë e u plak, ty i kalu për shumë rëziqeve dhe ty i vrejt në përte te, për mund nga dhënyu jetën. Ky është gjësimoni i vogël më i më tha disa ditë më parë, ty i ma diftu fotografin me gishtin e transh dëftos dhe mandej ndej shtoj. Oh, ma mirë të mos ishte rritë kurë, e të mbejte i qilimi në prehri në vokët të samës. Kur isha e vogël, nuk i kuptoj shamendimet e gjasimonit të shprehu në më këto fjalë, por tash e marvesh sa i ashtë pëndu që ashtë rritë dhe ndoshta edhe që ka lejë, sepse edhe ati si shumë kuj nuk i ka qesh fatjat shumë. Masi e shikoj edhe një herë fosh një në hejshton që ashtë struk në prejnë në samës, kaloj ke e dyta. Dhe kjo, po thuaj se një gjason së parës, tha. Ashtë e brydhët dhe të ka onda të argëtojsh, apo jo? Pyeti, po, ju përgjigja, ty e zgjatë onë, pre këna qësis që ndjeja, ty kunru atë fosh një të bukur. Kjo, disi nërshon nga të parat, se duke të ma rriton. Shpjegoj dhe ka përcehu të e katërta. Këtu unda dhe me hodhi një vështrim me bishtë të synit, unë shpërthejve në gaz dhe pyta. Po kjo, Pse e ki hunën me dorë, e ki dalë për qutë? E kafshova buzën që të mos qeshja ma. Më pa të thani me amë, se kisha dash me kap një misë që më kishtë të cimlu në hunë. Pra naj, dola se si qyqë me dorë në hunë, u përgjeqë. Atë hirë unë qesha fortë, por edhe ju bashku me gazin tim. Një nga një, mi diftoj fotografit veta që janë gjitë me ravë në faqen e murit. Ndërto, a shifet qilimi djali student gjimnazi, i martu me mam Gjustinen, që ashtë vesh me robat të bardha e me kunor lulesh mbi kry, bur me fmi dhe me vonë plak i kërusun e i thinjon si ashtë sot. Unë tash e një fmir Gjasimonin qysh në fmini, me duket si kur kam jetu me te e jam rrit me te, si kur kam lujt me te, shkupa dzingli, gura qokthe, vorba, sëmyllë dhe e tjerë. Të shaj është bëjë afert e maj mishësushëm, që e sa vlerë kanë fotografit. Unë s'ka mas se i matë e që për mkat më fotografu, e me të vërtet kam dëgju edhe unë se fotografia në jetën tjetër ka me të kërku shpirt për njëriot. Mu të them të drejten, kurse si nuk me mbushet mendja se pikturat do të baj në jetën tjetër një kërkes të tilë. Në një rast të tilë, kështu duhet të jetë edhe pasqyra, qelqe ose ujtë e kullut që na pasqyrojnë fëtyrin dhe shtatin. Si do qoftë, mus me hy në punë kjo qashtje, prandaj s'po e nxjerr krytë me te. Por sa për të fotografu, ma kare një herë nuk guxoj se më shkallmon im atë në dru. Ne në shtëpi kemi as fotografi, ma kare për beh, se nuk lejon im at. Ai është shumë fanatik dhe po ti zaj në një figur njeri ose shpendi, me një herë e gris dhe e flak të i me në veri. Vetëm shqipen e flamurit nuk e trazon, nuk di se a e donë A nuk gudzon. Pahu se që kam shkru. Që me hyj në punë këto gjepëra, si thonë toskët, Se merë me punë të kota që zvlejnë me i përmenë e jo ma me i shkru? Hede, por ani, se përveç meje, kur kush nuk ka me i knu këto fletë. Të kthejemi ku qem, Po, si kur se fotografia të pasyronë trupin, në moshat të ndryshme dhe të knaq kujtimin, ashtu edhe për shkrimi jetës për njeri u dvejt, besoj se të angopë dëshiren për me i rifilu e me i përtri jetën qysh në fmini, sa bukurse. Prandaj, vendosa të shkruja her mas herë në këtë fletore, ku do t'i shënoj të gjitha njarjat, përsimet, mendimet dhe njësit e mija. Në këtë mënyrë, kjo fletore, dal nga dal, ka me u ba si arë ka të mzive të mija. Me ba me marrë dhe shimat në grinë, por e shqyqyrë nuk din me knohë. Un korba, un sa e marr që jam. Un gëzohem pse i mat asht i padijshëm, por jo. Kjo që një shprehje e çastit, një far, një far kënaqësie e shfaqun vetëm për këtë rast. Tash po e mbylli fletore në ark se magrisin fëmijët. 12 mars. Përshkrimi e jetës sime do tjeti pa plutsun, dhe të jetë i paplotsum dhe do të përngjasoj një shtat i pa kokë, po të mos i përmend këtu edhe kohët e kaluara si mos kohët e arta të fëminis, me gjithë që ato nuk kanë qenë dhe aqështë e arta për mu. Prandaj më ndovat i përmlel kujtimet e mija të deri të nishme, me sa me ashtë mundun dhe t'i rëndoj këtu. Po filloj. I me a më la 4 vjeqe, a ju vdikje rej, thonë se nuk i kishtë e mbushër as të 23 vjetet këndë rojet. Pak e majment, kish një shtatë të hollë të hajthët, sy të kaltër, të të holla, fytyrë të bardhë, qafë të gjatë dhe flokë gështenjë që pjerin ka he Ka që mund të shënoj për bukje në saj? Një kohë, kujtoj mjaftë të gjatë u delqë në shtratë. Shpesh me mërte në prehen dhe margëtonte me dashuni. Një mëngjes, pak ditë për para se të vdiste, mi lëmoj flokët dhe u shgrehë në vaj. Edhe unë, kur pashë sa jo poqante, zdi se që shpërtejva dhe qava me dënejs të mave. Qysha të ditë më rëmbyen nga shtëpia dhe me qunë të halë hatigja. Ati që ndrova një një javë. Tisa herë, të i qajë të i cingru kërkova të këthesha në shtëpi, por s'melan. Më gabojshin me sheqerka me kukula dhe me kërcinojshin të më thanë se do të me futëshin spets në goj, po të mos risha urtë. Mas një një javë, më sullë në shtëpi. Sa so futa brenda thira, nano, nano, me kishte marrë madhi për te, dhe dojshat më rëktonte. E kërkova në të katër anët e shtëpis, dhe slash qip pa vrejt me kujdes, se mos me ishte mshej, ashtu si bante kur lunte me musë mbyllfe. Por se gjeta, i mat ashtu dhe hal hatigja, më ndishtin me sytë për lotun dhe për piqeshin, me më ledhatu e me më gushlo. Më në fund më thanë se i mam kishtë shku di dikun gosti. Atëherë kërkova të më qojnë atje, por ata nuk u binden. Me zi munden, me mga bu me lajka e lodra të ndryshme. Gati një mujrë është të kërkova ti mamë, të i qajë të i dënesë për pa dobi. Oh, ajo kishte shku në gosti, kishte shku diku largë, shumë largë, të i caqeve të kësa jete. Oh, si kur të ishte e mundon në në të pak për disa minuta, e të shifte se dhe të ashtima s'ka gjvjeqë, e kam të përvlu me zemrën për i madhit që u shqej për te. Oh, si kur të njallej, që të margëton të të më puhë disa herë. Sa nevoj kanë për te, me gjithë që u rrita. Zjarë i këti madhi që ashtë në rynë zemrën time, po dyshim nuk do të shuhet, veç se kur të muloj edhe mu dhe u i zi. Një mramje në shtëpi, kishte një lëvizje të jashtë zakonshme, përveç halë hatigjes, e cila ndodhe aty, kjusht se kishte vdek nana, kishte ardhe dhe shoqja e gjamosajt, dhe gjasë sadikut. Ima ma të këthy në shtëpi ma herët se kur do herë dhe darke në hangri pa prënu djeli. Mas drejke, me vun me fjetë herët, me gjithë që unë nuk dishrojshë. Të nesër me në mëngjes, kur unë grita prej gjumit, pash një grut huj që po dilte nga këthina tim e eti me të spihet e ti në dorë. Kur me pa, unë dalu dhe ma rëktoj. Dora që milë më milmoj faqet më duke ashpër dhe eftot. I ka me vrapë dhe shkova në këthine e bukës, ku ishin mlelë të gjithë rëdhë fotres. Hajde të hala, me tha hal hatigja, sa hynë në brenda dhe deshte me merte, për unë shkova dhe ula në prerin e timeti. Mas me jo fut brenda gruja huj, dhe mas i avu një të spijet për para, nisi me i mush filgjan të kafes. Unë për shifësha që ditën këtë gru, që se kisha, pa kurë, këshëria më ngucëte që të mërë shavesh se cila që, prandaj nuk durova shumë dhe pyta. Ajo është jo tamë. Masodi, keme e thirë tha halë hatigja dhe zgjati durët me marë në prehen të vetë. Unë shtërëngova që të mos me mërë të hava dhe janë ula së të grusë hujë, një copë herë shikova frigushëm atë gruze shkane dhe aty vonë thira. Jo, Sa shtë ajo në anajime? Ajo është, gjegji hala. Jo, jo, se du, brita, dhe ty rras kryt në gjitë të timeti, suna me qa. Heshtë më i bi, mos qaj, më tha i matë me një zatë mbyton e të përvajshëm, ty i milmu floktë, duket se dhe ishte i pangu nga homja e nanës. Vonë pushova së qari, më mësullën kukla, sheqerka, topa lastiku dhe një matë të vogëlë, Ma në fund mi morë në mend. Kjo gru e hui ishte i me njerëk, që kishte ardhë me zëvënsu në anën time. Ajo ishte, aso kohë e një, gjysë me gru nga në 32-33 vjeqe. Kishte një trup të trash, lëkur të zez, sy e vetla të zeza, bus të trasha, në fulla të fryra. Dhe me të kishte në zi, dhe në gjajshin si thëngji. Me një fjal, ishte si një përcëllume në djel. Ajo një motë ma parë, Kishte për cjel burin e ma parëshëm për në jetën tjetër, ku kishte pas dërgu dhe një dyfmi. I matat her ka qenë një 36-37 vjeqë. Me ti me amë kishte jetu vetëm 6 vjetë. Fëmija i parë, një djalë që kishte pas me ti me amë i kishte vdekë. Unë rojta, ndoshta për të vujtë. Me ti me njerë kësi kunder duket, u pamë hana jashta. Unë nuk e dufare, por edhe ajo më renë për vdekje. O, oh, sa herë më ka rafë, sa herë më ka mush gojen me spetsë për të mos kalzuar tim eti, sa herë më ka lanë në rrugë e vetë ka dalë me shetit, sa herë më ka lanë për hangër, sa herë më ka dhanë buke shlinë, kurse fmi vetë vetë u jepë të gjellë të mira, sa herë më ka thirë zemrën me fjallë fyse dhe sa herë më ka na me malku. Kush i marë në menë dhe kush mund të nëmroj këta? Vetëm do të përmenë se me mundon të sit me kishte halë në sy, dhe me shante me një gjurë shumë të pasun në shprejhje nësie. Vdekja si me ame për mu, që një kobë, për martesa e tim me këtë shtrik, që një mëndzyre vazhdushme dhe pa mbaru me kur, zdi se ku e gjetën këtë korbë. Fëmija pa nanë si nata pa hanë, thot një fjarë popullore. Sa mire ka që lu shqiptari gjenje në vajtushme të fosh një zbënjake me këto fjarë. I ka hy në palcë, në shpirtë, dhe na paracit fmijen të mbetun në mshirë në fatit e në tërë të natës e pa marume. Mirë ato nana që lanë mas vetës fmi të vejgjel, se shumica e etënve nuk kujdesohen, si duhet për to, e njerëkat përgjesisht nuk një ndhimje për bonjakët, që u kanë lanë si të shëgjim ato që u kanë liru vendin në shtëpi. Ato bojnjakë që janë rritë me njerëkat të këqia, se ka dhe njerëkat mira nërto, e kanë kuptuë, Se sa idhet asht me hum nanen, e këtë provë unë e kam ba. Mas martesës së dytë, im atë, e ndëroj qëndrimin e vetë kundre e meje. Nuk e qanë të krytë fort për mu, dhe as që kujdesohet të merë të veshë, se si më përdorë të njerëka. Dal nga dal, ndryshoj kryek putë, shpifje që trilon të njerëka për mu, ati duke shenë si qortimet, apo këshillat e hazreti hatigjesë kur unë brohesha ose në kohesha, ati si bante tërveshi, shumë herë në vend që të më kushlonte, më shante. Ndryshimi i malë që bani im atë masi se umartu ti me njërkë, me bani të besoj se si egziston një fuqi magjike dhe se ju gazit e u skatarit me magji prej saj. Nëryshe nuk ban se si ta shpjegoj më së e ti kundrejt meje dhe pjerjen ka e shoqja. Në ditet e para të martesës nuk ishte kështu, duket se ende nuk e kishte të rolu e magjia. Shpesh me merte në preher dhe ty me rgritu me dashuni me thoshte me zatë të qeron. Jut amë, dije, që e urë dhe e mirë si një engjëllë, ti në gjanë kryek putë. Edhe kjo, ma tregun të, të njerë kënë me gisht, do të bëhet për ty një nanë shumë e mirë. Kur e nrej shakryt, shifshas e sytë e ti ishin plot-lot, me puftë të mandej me një dashuni jetnore aq të zjart, sa dhe unë me gjithë që fosht, e ndjejshë e nevojen, u dhënuse, me roke, me shtrëngu për faqe, me të të në fuqit e mija. Gjendja i më vështërsu edhe më fort, kur le u rizaj, në kryre të tre vjetve që ishte martu. Atëheri matë u dha kryek putë mas të birit, ty mu se kryt ma për mu. Qysha dit, i me njërë ku bazot nusja plot me mitim atë dhe tiranja ma e i gërmi mu nuk gudzojsha asë dhe me qa e jo ma me shfaq në një dëshirë. Kur kush mos u rritë kur imbu sha 7 vjetët me futën në shkollë, një të hane në mëngjes, ku shëriri im hamiti, quni i gjasadikut, me murë për dore dhe me qoj në shkollë. njërë ka nuk kundërshtoj fare, ndoshta pse donte me më shporë Jeta e shkollës me pelqeu shumë, përshka këse mësu se qenë si nana të mira dhe aty gjeta një grumbu shoqës të dashtuna. Zonjusha Marie e Freni, njën andër mësuset, mërgëtonte dhe me më ledhatonte ma forës të më të tjera. Kjo ishte, jo vetëm një mësu e mirë, por dhe e bukure simpatike. Mandej, mbaj mend, se kishte një shtatë të holë, të shdërvjelet, sy të zinë si rushi, vetullat të holat të harkume, flok të zinë si mëndafshi, hum të drejt, goj të vogël, bus të kuqë dhe dham të vejgjel. Ishte nja 19-20 vjeqe. Sa amëll më t'inglon të në vesh zani i saj, kur më këshilon të sësi të silën para prinderve e kundrejt botës. Sa më përqen të kur mi lill të gërshetat, kur mi më mërthejn të sumbullat, kur mi mshin të robat kur në drangësha në bord të shkollës, të i me shoqet. Sa me kanësh kur me kërcenoj amlas, që të mos bëjmë rapshtina dhe më porosis të të jeme urt e mirë dhe e pastër. Shkrihesha prej knajqësis, sidomos kur me lëvaton të me purth dhe me dashonin e një motrës madhe. Mas dy vjeq, a ju shpërngur në një qytet tjetër. O, sa qava kur me purth i për herën në fundme, që shë aso kohë se kam pa ma, për të dhe tashruj një farë në derimi dhe një malë të pa shushëm në zemër. Sjedhja si mire mësuseve, veçanërisht e zonjushës Marie, më ma pat pak pëzmatimin që kisha nga humja e nanës, për këtë shkak më fort me pëlqenjë të të rrishë në shkollë, se si sa në shtëpi, ku me priste njërë ka me mash në dorë e me namë në gojë. Zonjushën Marie e freni, e zëvënsoj zonjusha Sabrije qaftrashi, edhe kjo që mjaftë mirë për kur sa Maria. Dretoresha e shkollës ishte zonja Sofie Filipjadhi, Si kjo, ashtu dhe zonjusha Kristina Petropulus fliqin të skërisht se ishin nga jugo. Për gjdo mëngjes, nxes, kur do të shkojsha në shkollë, si mbas përosis që me kishin ba më suset, ja puthësha dorën të ashtu dhe njerëkës. Kësaj, i pëlqenjë të tja dorën e zeshkët e të plasarume, për nuk i vinte mirë kur krifesha dhe shifesha me kujdes që të mos me qërtojshin mësueset. Hajde, shporu ma, Njaftu mërtise, se si e nuse, më thoshte me mlejf. Shpesh herë në kapë të përkrahu dhe mëndzirë të jashtë portës, po ajla fëtyren, po ajgërshetu flokët. Disa herë nuk me lejon të farë me në shkollë, me mantën në shtëpi që të përkund shatë djepin e rizajtë dhe ma vonë të ferides e të tjerëve. Të tanë ditën risha pranë djepit të e përkund foshnjen dhe fantazin time që endi rretherotull shkollës, ku i shifshat të i luit, e të upralë shoqet e mija të dashtuna. Nuk ishin të rrala rastet, kur haisha edhe flakurima për e njerëkës, pse unë e trejtu në mendime të amla, të i njek shoqet e shkollës në lodra, harojisha dhe e këputësha për gjysë me kangën që i kënoj shafmijes për me njelë gjumin ose e lodhën krasht e naloj shelkunjen. Shumë her me qonte në shkollë bafon ose me nale dhe nuk me lejonte me i mafë këputësat edhe si kur të binte shi ose borë. Njëherë me takoj në rrugë ku shëririm hajmiti, dhe kur me pa me nadhe dhe pa qërape në kam, u lemeris fare, se moti ishte i keqë dhe po binte borë. Me murë për dorë dhe me qoj në shtpit vetë. A të ditë nuk me la me shku në shkollë. I kishte folë mjaft ashë për tim eti, për mos përfiljen që të regon të kundrejt meje, të jarëfy dhe në gjarjen e ditës. Kur e pyti ma të njerëkën, sepse me kishte qunë shkollës daf, fajin betin bimu, se ajo është fajsu, të i thanë se unë vejtë s'kisha dasht me madhë këpucet. Unë nuk i kam vu menjen, se a i kam madhë këpucet apo jo, por edhe në mos i madhë, s'kam së qëfar t'i bëj, ma si nuk mund dhe me vu dormite, se më dhimset, tha. Kjo gru e lik, që me qindra herë me kishte rakot, kjo shtrik, që nuk ishte në shpirtin e sajtë të zi, as së mod voglën shenjë të dhimjes e të mëshirësh, thoshte se i vinte keq, të vinte të dolmi mu. I matë si për herë dhe kësë e i besoja saj dhe mu më qërtoj e më shau, se kisha dal pak puc. E unë e tremu nga shenjat kërcnu se që bon të njërë ka nuk u dzojshat të ja them të vërtejtën e hidhet. Me mësime të shkova mi mirë, mu më fati se nga të shkova shdojnë të edhe i rena, bia e gjasimonit fështim me nej. A ishte dy klasë më nëllë unë dhe më mësohën të shpesh e shpesh. Sonë të po mjaftoj me kaqë, sepse me një anu lodha dhe ma në tjetër nuk po mundëm me i përblevë mirë kujtimet.